Dhe unë i kthehem sërish në studio, siç e tham edhe pak më parë, Ha, jemi çaj u duke tham. folur Se apo të ka? për personazhin tuaj të preferuar Publik. publik. Tham, ai mund të jetë nga fusha të ndryshme, nga sporti, Nga nga më të ndryshmet. arti, e të tjerë, e të tjerë, e të tjerë. Sportin e ke gjithmonë në plan të parë, o njeri. Jo, absolutisht, po edhe sporti ka personazhe Po, pa publike, tjetër se madje po, ka. adhuruesit më të mëdhenj janë në sport se sa në se aktor, okay, mund të kesh aktor preferuar, por nuk i ka që jetë, për shembull, të kesh sportistë, siç janë Ronaldo apo Messi, që janë nga personazhet më të adhuruar për momentin. Ndërsa unë, kur kam qenë i vogël, për shembull, kam pasur Ronaldo fenomenin, kështu, idhull, Ronaldo fenomenin, e quanim ne. Se ka dalë kërë Ronaldo i rritë, është i ne Ishte ime këshim... numri 9. Po, Ronaldo Atëherë. i vjetër, E, po. po, bëjmë ato, se gjitha dhe ronim atëherë në. Po, pra, Se mos kështu për që... stile ti të flagve që e qëtë e zero dhe linde dhe Ajo balon. E mbaj mend është të pak pjetë. më e bonshme, se E zakonisht e pra. mbande qatin këshu. Ose filloj ta madhe me baluke dhe ta dhembët e ti të mu bëjnë kështu të pare dhe të ndarë në mes. Po, pra, ishte një futbolist shumë i mirë, gjithë ne kishim... A i luante me Interin ato ka. Një Atëherë mirë e vesh nga sporti unë. element shumë i rëndësishëm. Po. Po pra, Ta themi ne atëherë... këshim portier, po s'te mbaj mend. Atëherë ke qenë me Interin, besoj. Prit, jo, s'kam qenë, mbaj mend që kam qenë me Itali dhe Juventusin historikisht, tash i ballë. Ashtu, Ah, ballë. ëh? Dakor, po them. Po thoja për portierin, mbaj mend që ishte një portier i rëndësishëm, nuk më kujtohet emri. Shëndet, se tjera të Ma regullat. thoj ti mbas më kujtohet. Portier shqiptar i huaj. Portieri i Interit pra natë kohë. Në atë kohë, po ka pasur Shumë. shumë, I kështu ndrante që çdo sezon. pa normal që a ndruar, ka qenë Paljuka. Ah, jo, s'e mbaj mend këtë. Kush ka qenë Oliver Kahn? Ka qenë i Bayern Munich, kështu dakor, ja, e shikon që në sport mund të ketë më shumë idhuj se sa në fushat e tjera. Në Po, fakt, nuk po, është e rrestohen, edhe në vërtet, është muzikë, e për shembull, vërtet. ka shumë njerëz që adhurojnë për shkak të këngëve të tyre të preferuara, por personazhet publik në fakt nuk janë vetëm në atë kuadrin e punës që bëjnë ose të profesionit që kanë dhe që shprehin ato aftësitë e tyre, por edhe në jetën jashtë profesionit tyre ata janë shumë të rëndësishëm, pasi siç e kemi thënë edhe më parë që gjithmonë ata bëjnë edhe bamirësi, për shembull, Javier Zanetti Janë që gjithmonë, është po, edhe aktorët në fakt, në përgjithësi janë ata që bëjnë bamirësi. kanë fondacione ose ndihmojnë me raste sporadike etj Po ta etj vësh i japin. re, edhe ajo që mua më ka bërë përshtypje, në fakt është ka qenë një emision Fire Factor, që ishte frika faktor, domethënë, nuk e di nëse ti e ke Në ndjekur. çfarë se ka? Edhe që zhvilloi jashtë vendit normalisht, ku kishte edhe njerëz për një shumë të caktuar që e përballonin tre sfida, që ishin goxha të vështira, ishin goxha ekstreme. Edhe në momentin që ishin aktorët apo sportistët, sepse ju binte radha dhe personave të famshëm, ata gjithmonë kontribonin për sa i përket mundësisë, domethënë, atë që fitonin e jepnin gjithmonë, por Për bamirësi. bamirësia asnjëherë nuk është se do e fusin në xhepin e tyre. Por ajo që vura re dhe që nuk më pëlqeu, nuk është se kërkonin me ngulm që të fitonin sfidat. E po Edhe pse ishin të mirë, vështira shumë. varet sa Edhe kjo nuk është e vështirë është, se po. jo, nuk është se kishte ndonjë gjë të vështirë. Për shembull, ishin tre modele. Edhe sfida e parë ishte që do të fusnin kokën në një çyp dhe të hanin luleshtrye ku kishte edhe miza fluturake. Po tash ti do hajë në mizë, ka gjë, po ka kultura që i han mizat. Nuk ka problem. Mirë, përpos saj, domethënë, siç e thash, këta kanë edhe fondacione, kanë njerëz që kanë fondacione dhe ndihmojnë Po. në fusha ndryshme, sepse edhe shtresat në Jo, nevojë gjë pozitiv. janë të ndryshme, po ajo që më bën përshtypje mua është si s'kam parë një politikan, për shembull, të ketë një fondacion A të po boll vetit. tani se kemi diskutuar një herë problemet e politikanëve. Politikanët janë deri këtu me probleme duke marrë gjatë gjithë kohës me Kanalet popull. e Kur kanë tyre. fushatë politikanët, si thon, problemet tuaja janë edhe Janë të tonë, mia. po. Tani kupton ti çfarë do thotë ti dy probleme ke dhe ti Të na këndruri. falësh. Po politikani që ka Të gjithë na hallet e falësh. E botës. te provash, Po ta e shoqja kupton. pranoj, e pranoj. Vjen ai do të ndihmoj ty e njërin e tjetrin me lek nga xhepi i tij. Tash çfarë bën ai? Po. A ka dhe kshu ai për fam, po le tash të lutem shumë. Ne po Dakor. themi ka gjithë hallet e botës. Dakor. Vazhdo të diskutojmë politikanët. Mirë, ke qenë ndonjëherë pjesë atyre albumeve që bëheshin me futbollista atëhere? Do Unë të blihet pjesë, po s'kam qenë futbollist. çimçakiza për të Po, plotësuar po, pjesën e po. albumit. Po, Po? po, Ke fituar ndonjëherë? ja, po, asnjëherë nuk fitoj se ishte një futbollist që Ti mungonte asnjëherë nuk gjithmonë. tetër. E pra gjithmonë. Po, po që Dhe se fusnin asnjëherë te çimçakizat. ishte këndshëm, ishte Ishte e bukur, këndshëm. po pra tamam, sepse Po, ishte madje i emocion. koleksionoj ato futbollistat edhe i mbaja, kështu që I shikoja. shikoj e ti Sepse me. aty fillova që pëlqeja futbolli, sepse kur jam qenë fëmijë kam urryer futbollin.
Ashtu. Po, dhe mërzitesha shumë kur vëllezrit e mi dhe babaja shikonin futboll në televizor, mërzitesha. Edhe shkoj flas gjumë se i kanë nga dhoma tjetër. Imagjino se i shikojnë meshkujt futboll. Të isha duash, po. Është momenti më i mirë për t'i marrë gjëra. Po prit, se s'të mbyll, ka prit. Është momenti më i mirë për shkakun për t'i marrë lek ose për t'i marrë kështu. Se i thënë duhen kaq lek. Ne kemi pasur një herë. Po, vetëm ik. Po, ç'a them? Hajde këtu kur mbaron pjesa parë, do atë re për veten. Shumë e bukur është edhe një kështu filme me trashë të shkurtër me tifozët që është për qeshur, e ke ndjekur? Po. Që hedh lotot për Inat Fitore Xhina. Në fakt që fitoi 3-4, ku dëgjon se ishte ajo ndeshje ashtu. Po, nëse do të shitë ndeshjet. Po, është vërtet. Edhe ishte shumë e bukur në momentin që vinte ajo, ha moj çado në lekt, u prit me thashë. Arrova fare. Nëse kjo është për fiksimin e meshkujve zakonisht, të mos kur ju fiton, kur ju fillon botrori juve. Edhe kur fillojmë kështu me sezone, në fakt unë botrori nuk është se kam aq për zemër, sa shumica e kanë shumë për zemër, po mirë është edhe një euro loto, them. Jo, e kam për zemër, po tash nuk është edhe aq se përderisa nuk na merr pjesë Shqipëria. Italia edhe humbi? Kur më? Italia ka harruar finalen. Ka harruar finalen Italia, ka kohë. Kemi qenë në finalen e Europianit, humëm finalen pastaj 4-0 dhe menduam që më mirë të ishim eliminuar në gjysmëfinale dhe mos të humbisim 4-0. E po tani gjëra që ndodhin edhe humbja është gjëra që ndodhin, gjëra që ndodhin absolutisht. Ndërkohë që kush e fitoi? I hënë fund pra Brazili fitoi. Botrorin. Botrorin po pra. Që nge shumë e informuar. Edhe në fundit. Brazili humbi 7-1 në shtëpinë e vet. Dhe botërën e fitoj Gjermania me Argentina. Po, pra, Gjermania me Argentina. Nuk e fituan dy, e fitoj Gjermania. Po, e kuptova, për që ishte dhe që e fundit. Po, tamam. E më mirë të që gjërë që ndodhin janë, a kësa radhe është radha Italis. Po, jo, kësa radhe është radha Shqipërisë, më jenë keqë. A di që jemi në grupë me Italinë dhe Spanjën? Aha, edhe këto disë në do... Mirë, dhe shërmi që... Nuk kam asës të ketë njërës pare për shkërë për të pandeshjen. Ja... A ma Shqipëria lotë? Stadiume do mbushem platë. Gjithë si, ju kujtojmë edhe njërë temën se cili është personazhi juaj publik i preferuar. Në shkruaj në adresën tonë në Facebook emisioni me Gjezit Zbardin e Zjarë Televizion, si dhe mund të kontaktoni në 024 50 15 20.